dy ekstreme do marr zyshë Artën, që nuk më ndahet, edhe që as nuk e diskutoja që sa të dëgjonte emrin do ta bënte fytyrën që ç'ke që më përmend emrin. Zyshe, ty shyqyr që të kemi. Edhe shokun Gramos që nuk diskutohet që sa kohë do ta shoh këtu në oborrin e partisë, jam i sigurt që partia është në rrugën e duhur. Shqetësohuni ditën kur më të mungojë Gramozi në këtë oborr. Po atëherë s'do jem as unë, kështu që shifni e bëni. Ju falenderoj shumë që të gjithëve, edhe një falenderim të posaçëm për një falenderim të posaçëm për sekretarin e përgjithshëm, i cili si gjithmonë në këto raste ka veshur kostumin e dasmës. Shumë faleminderit. Edhe Faleminderit dihet në mbyllje të gjitha vajzave dhe grave që janë këtu të pranishme. Siç tregoi edhe 11 maj, siç tregoi edhe 11 maj, kush u mbështet tek vajzat dhe gratë fitoi.